Për të djetin vit ngritë flamuri ku që në sheshin e bashkis në Filadelfia, që nga festimin që në vjetorit të shpaldes e pavarësisë të Shqipërisë në vitin 2012, Soqata Bite Shqipës në pashponim të ngush me qytetit në Filadelfia së organizon ngritën e flamurit tonë komtar në bashkin e qytetit me një cermonisë olemne. Kjo vërmëtari nuk është thjesht një akt, ku ngrihet flamuri në mënyrë mekanike, por është nduar në një festë të bukur e madhështore ku mbledhen shqiptarët e veshur me rrobat e bukura tradicionale e vallëzojnë në shprehin krenarinë të qenit shqiptar në vlerat tona para qytetit të Filadelfias edhe këtë vit në datën 26 nëntorit organizuat ceremonia e ngritjes së flamurit në sheshin e bashkisë së vitit të kaluar për shkak të masave të pandemisë numri i pjesëmarrësve ishte kufizuar por këtë vit numri i pjesëmarrësve ishte shumë i madh jo, të sheshi e ontë me këngët e vallet shqiptare në rast se dhe mbajtja e zotit dritan Matraku ndërsa në emër të kryebashkiakut me erit të Filadelfias përshëndetje zonja Sheila Hess profesorja e qytetit të Filadelfias e cila dorëzoi kryetar të shoqatos Bujar Gjoka proklamatën në cilën kryebashkiaku nderon Shqipërinë komi shqiptar dhe pasin shqiptar amerikanë të Filadelfias me rastin e 28 nëntorit festës son